Është dyqani i parë dhe i vetëm Kosovë. Janë prodhuar me të gjitha Kosovë. Kemi kripën e tartufit, mjaltën e tartufit, vajin e ullirit, ekstra i virgjër me tartuf të bardhë, ka çmim më të lartë, pasi që është më i ndihshëm. Jam agroekonomist me profesion. Kam një nevojë 4 vjeçare në tregun lokal, pra në produktet bujqësore, ku jam që 3 vjet ofër bujqëve, prodhuesve edhe konsumatorëve. Ideja si ka lind pra ky koncept i dyqanit, po Tartuf Shop është dyqani i parë dhe i vetëm Kosovë i këtij koncepti, pra të gjitha produktet pra janë të mbledhura në zonat malore, pra gjithçka është pa kimikate. Ideja e Tartufit ka fillu pra prej meje edhe Tafel Veliut, një herët pra është pronari kompanisë Agro Fiorentina në Skënderaj. Tafili si kompani pra eksporton të gjitha këtu produkte që janë në lokal, pra në tregje ndërkombëtare, pra si Evropë e Magjër, ku kërkesa pra është shumë e madhe edhe konsumatorët pra ndërkombëtarë vlerësojnë shumë këtë lloj produkte. Dhe në bazë këtij fakti, unë edhe Tafili kemi menduar me kriju diçka për vendin tonë, me sill pra këtë dyqan dhe për mu qenë një urë lidhse mes maleve dhe konsumatorit. Këto produkte pra janë të Kosovës, janë prodhuar me të gjitha Kosovë, janë made in Kosova 100%. Kjo ka qenë pra ideja që diçka që është e jona si pasuri natyrore e jona që t'janë më afër konsumatorëve, që edhe konsumatorët pra me kuptu edhe me shiju shijen e këtyre produkteve. Ky dyqan pra është i fokusuar tek purdhat e egra të malit edhe frutat të malit. Llojet e purdhave të cilat shiten tek ne edhe dalin pra në malet tona është tartufi, porcini, chantrella, trompeta e zezë edhe morella. Tek ne ka sasi bukur të madhe pra të porcinit edhe të chantrellës, po kemi një sasi pak më të vogël që del pra e tartufit, po që është e bollshme. Përmes këtyre produkteve ne kemi munduar pra të krijojmë edhe produkte pra të tyre, si për shembull kemi me tartuf kemi kripën e tartufit, mjaltën e tartufit, vajin e ullirit ekstra i virgjër me tartuf të bardhë, vaj luledielli me tartuf të bardhë edhe vaj luledielli me tartuf të zi. Po ashtu kemi prej porcinit është porcini si pudër, dhe po ashtu porcinin e shesim të ngrim, të frest edhe të thatë, edhe po ashtu dhe të konzervuar. Edhe këtu këpurdhat, pra të gjitha këpurdhat i shesim në këtu mënyra, të frest, të thatë edhe të ngrirë, po ashtu dhe të konzervuar. Për momentin janë këtu produktet, cilat i kemi prodhohen pra tek ne në Kosovë, por më vonë të shiqojmë si po e pret tregu këtu në Kosovë edhe pse jo mos mu zgjeru edhe me produkte tjera. Sa i përket produkteve të malit, tek ne vendisimi i qytetarëve nuk është aq i madh, po kjo ka qenë ideja që mi sjell edhe kur konsumatori pra e kërkon, e shijon edhe e prek, ja ndjen aromën, e din emrin e saj, besoj që shumë shpejt do të ketë pra konsum të lartë të këtyre produkteve. Si për shembull tartufi edhe pse ka çmimin është çmimi pak i lartë, po ideja e saj është se ka vlera shumë të larta ushqyese. Pra tartufi i bardhë ka aromë shumë të fortë edhe po ashtu është përdoret i freskët dhe është burim i aminoacideve. Kurse tartufi i zi është më i balancuar, pra ka protein bimore më shumë, ka burim proteinës bimore, ka zink, kalium. Në Evropë, restorantet më luksoze, pra e përdorin këtë lloj këpurdhe. Në menynë e tyre pra janë të pasura menytë e tyre me këto lloj këpurdha, me tartuf, me porcini, me chantrellë. Ideja është që këtu kemi menduar pra të furnizojmë edhe restorantet, edhe ti pasurojmë menytë e tyre me këto lloj këpurdhe që është këpurdhe veçantë. Tartufi i bardhë është ka çmim më të lartë, pasi që është më i ndihshëm, edhe ka aroma të thellë,
Kurse tartufi zi është mundet me menaxhu ma lehtë, do me thonë mundet mu shit edhe ma edhe si ngrirë, edhe ka pra nivelin shelllojfin apo jetë gjatësia e saj është më e madhe se tartufit bardh. Gjatë studimeve të mia, unë kam përfunduar fakultetin e bujqësisë në Universitetin e Prishtinës, po ashtu kam bërë një 6 muaj Erasmus në Holandë, dhe prej cilit dhe pra jam inspiruar, ku e kam pasë si firmat pra janë të integruara vertikalisht, pra kanë të gjitha halkën e zinxhirit, prej prodhimit deri te konsumatori, edhe kështu pra kam mendu që mundet me funksionu edhe te na kjo ide, arsyeja pse unë kam vendosur me operu në Kosovë, pasi që është vendi mundësive me pru diçka për diçka të re. Trive ju kisha thonë që duhet të janë veçantë në çdo biznes që e bojnë. Do me thonë duhet me zgjedh produkte, jo me qenë njësoj me biznes të tjera, po duhet të ndohen edhe të bëjnë diçka më të veçantë të cilat e tërheq konsumatorin edhe normal edhe dominant tregun. Për ata që dojnë me vizitu lokalin edhe mi po këtu produkte, pse jo dhe me shiju, ne gjindemi në afër bulevardit Billington, në Dardani, Prishtinë.